You press him to G-sign in this and take him that I disutoim Juventus in there. Rekordi, rekordi vendoset nga Milani, një 15 vjeçar. Dofuze? Po, futet në fush, ka marrë da e. Po, tash ka një super informacion ti Adrieri. Nuk ka mësuar, ajo. Në çelësin e zero. Futet shpesh. Bravo, Joe, bravo. Bravo, bravo Pioli për këtë gjë. E vërtetë është rekord. Po, nuk ka më të vogël se ai. Nuk ka më të vogël se ai. Nuk kam të vogël sa ai në çdo kampionat të vino. Si ka logjikën ti që se luam ti ikone? Ka shluk ska Fiorentina mos luaj ikone. Ana Fiorentina është po. Po jo, po jo se tani. Kërcë. Je dy skuadra, je dy skuadra që njëra nuk ka luk. Tani do futet Kamarda. Ore ti le gat, do futet Kamarda ma e lojën aty. Duart trokit. Duart trokit. Duart trokit tash. Ja, sol. Po e diu me këtë krunice. Bravo, çu, bravo. 15 vjetë buri botës e ri. Pra ndaj mos u ndaj një kur në ëndra të juaja. Kur? Përveç se në Shqipëri. 15 vjetë. Në Shqipëri dhe ëndra. Francesco Camarda. Bravo Francis, si qesht plera. Du t'kishe dal jashtë. Jo, ja, ja dha më bështetin aji. Aty është, Jovic është profesionist. Ne, është profesionist. Tu duat rokisni, ke ju liser. Igor e ty, Igor. Bravo Bisha, bravo. Bravo, Bisha, bravo, 15 vjeç. Krunic i do të nxjerri, Reinders, Reinders. Ore, Reinders ishte një gjumë sot. Do fusi Krunic. Kamada është. Jo. 15 vjeçore, Sulmus. E di çfarë Sulmus i është? Do të thuaj çfarë do të klauzi xhika i më bur. Është vrama, është vrak. Sa çfarë bëra mos sa. Do të më bursi me zinë frem. Ja do Android. Ai ka zbëçën me këtë. O vino, po as të çikoj komentet atë. Ja se ishte momenti. Jemi, jemi çik. Kamada në fushën e lojës, e pa besueshme. Qofse Barcelona aktivizoi 16 vjeçari. Po duhet pse cilë rat FSF ja, ok. Do të shkemë me FSF ka bërë. Do shkemë me Federatë në shkemë ole. Po shkemë se dha ta njerëz. Me këtë që ka bë Pioli tani meriton që deri ta mbyllë sezonin te Milani. Po sa shkarkoj, po po. Që futi Kamardën? Ja shkarkoj. Po sigurt bëj gol Kamardën. Ua! Po. Do jetë historike, nuk do arrojë kur. E ke titullar me Dortmundi mos. E, bisedetari është me moshat e erë, është 15 vjeç, lumë unë 19 atë bëgoj me rafishal. Në një zone. Mërë në më zonë, është i qërë në varë. Kjo, uhu, pa, si që. Jo, kjo më kjo më mund shpërthej lojtarit e. Dhe ka ndodhur do.